Më shumë se 1/3 e familjeve në Shqipëri marrin një borxh për të plotësuar nevojat për ushqim. Më konkretisht, ky fenomen ndodh me 33% të familjeve. Vëzhgimi i Bankës së Shqipërisë për 6 muajin e parë të këtij viti tregon se huat merren edhe për blerje apo riparim prone në 28% të rasteve, apo edhe për zhvillim të një biznesi familjar. Megjithse nëse e krahasojmë me një vit më parë, ky Z ka pësuar një ulje. Përsëri pesha e familjeve që marrin borxhe për nevojat elementare të konsumit është e konsiderueshme. Sipas Bankës së Shqipërisë, familjarët i drejtojnë në përgjithësi bankave për gjetjen e barave që i nevojiten, por rreth 30% e tyre i sigurojnë ato në mënyrë informale ose me para në dorë. Nga vrojtimi rezulton ndër të tjera se ka pasur një rritje të numrit të familjeve që jetojnë me të ardhurat të ulta mujore, me rreth 17.000 lek, pjesa më e madhe e familjeve. Mbi 53% e tyre vijon që të mbetet në nivelin 17 deri në 50.000 lek në muaj, 27% deklarojnë të ardhura mujore 50 deri në 100.000 lek në muaj, dhe vetëm 7% e familjeve deklarojnë të ardhura në nivelin 100 deri në 200.000 lek në muaj. Rënja të ardhurave të familjeve lidhet me uljen e numrit të punësuarve. Në 6 muajt e parë të këtij viti, ky tregues është ndikuar nga ulja e numrit të vetpunësuarve, por edhe prej rasteve të largimeve nga puna në administratën shtetërore.